Kemi ndjekur komunikimin e radhës me mediat të deputetes Monika Kryemadhi. Kjo ka bërë me dije edhe masat e sigurisë, atë çka ka vendosur gjykata pas një seance të gjatë maraton. Nisin orët e paradites, pas një ore ushtyri, nisin në mesditë dhe para pak çastësh gjykata ka konkluduar. Ka vetëm një ndryshim, është Gjokuta e ndjekim avokat. Sigurisht që zoti Meta është lideri i dytë opozitar dhe arsyeja arrestimit i tij është me këtë cilësi, jo me cilësinë e personit të ndetim. Sigurisht, ky është një vendim i paralajmëruar, siç e pat rrëmbimin, ashtu është edhe dosja. Ata kanë sjell 34 volume për gjykatën, nga 190 që thot prokuroria, dhe në ato volume nuk ka asgjë. Llogaritë që kanë pjesa tjetër e mbetur e tyre. Sigurisht, ne bëm mbrojtjen tonë. Ky është një vendim që ne e prisnim, është një vendim politik, një vendim i marrë jashtë kësaj gjykate. Dhe ne do të ndjekim rrugën e ankimit, sepse ajo është rruga që na garanton ligji, pastaj pavarësisht aksionit politik që opozita kanë në agjend. Në ambient të parabuzimit dhe aksionit do kemi lirë me eta, dhe përse humbi qëtësin gjatë seansës që jeti uaj? Nuk e humbi qëtësin, asnjëherë nuk e ka humbur qëtësin, sigurisht toni lartë, argumenti e vërteta thuhet me zët lartë, nuk thuhet me zët ullët, është në të drejtën e ti. Sa i përket paraburgimit nuk e di, sepse këtë është një vendimarrje drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Do të gjokuta, të ndalemi pak në tema konkret. Një meta ku vonë dhe të tjera në ndryshimet se ka përfituar nga administratori të Cezdias Kastriotis Naire një shumë të konsideruash me parash, edhe pse nuk është të përcaktuar. A mund të thoni ju se cila ka qënë mardënja zotit meta me zotin Ismailaj e para dhe dyta, cila ka qënë mardënja zotit meta me një numër të konsideruash në biznesmenit të cilët përmonden në dosin e staksit favorizuar, jo vetëm nga ish presidenti, por edhe nga ish bashkëshorti aty zonë Kryemadhi? Së pari, shumë e përcaktuar, shumë e pa marrë, sepse as e premtuar. Vetëm prokurorin shqiptare ndodhet si ka marrë ca lek, po nuk dihet sa. Domethënë kjo është një marrëzi, domethënë. Dhe është barre provës tyre, e kupton që të përcaktojnë kur i ka marrë, kush i ka dhënë, sa para janë dhënë, etj. Etj. Këto janë të gjitha mashtrime, sa për punën e biznesmenëve, zoti Meta ka njohje dhe njohja nuk është miqësi. Po në lidhje me pagesa që një biznesmen shqiptar amerikan ka bërë për llogaritje në kompani amerikane, në cilën zoti Meta kishte lidhur kontratë për shërbime konsulence. Ju lutem ma bëni pyetjen jo anonime emrat. Atëher, sipas dyshimeve të plotësuara. Se duhet qartësohem unë një herë që ju qartësohet juve. Po. Rezulton përmes kompanisë së tij, Unific Communication, po? Ka bërë disa pagesa për llogaritë të një kompani amerikane me të cilën zoti Meta, në cilësinë profesorit të biznes socialiste për integrim, kishte lidhur për shërbime konsulence. Ja. Është e pa autorizuar nga zoti Meta, ju duhet keni parasysh këta përfitojnë nga një korespondencë, por korespondencat bëhen në emër të titullarit të partisë, kryetarit, absolutisht nuk ka një dokument të tillë që zoti Shafku për llogaritë të zotit Meta të ketë bërë një histori të tillë. Çështja e lobimit është nul, sepse nuk është ekzekutuar. Zoti Meta ka vajtur në Amerikë jo i lobuar me para, por ka vajtur në cilësinë e kryetarit kuvendit dhe ka qenë pranë senatorëve dhe jo lobuar atje ku thon këta. Po në lidhje me marrëdhëniet me zonjën Kryemadhi, flet zoti Meta për Masha dhe aludon edhe për zonjën Kryemadhi, e cila mund të ketë folur kundërshtim për vlerën e saj. Lodi, ju e patët zonjën Kryemadhi shumë gjatë dhe më çudit fakti se si të ka kaluar. Unë konfirmoj dot ato që ka thënë zonja Kryemadhi. Kështu që kjo nuk ka lidhje me çështjen. Nuk ka shuaj dot unë këtë kurreshtje. A do të bëj Ilir Meta një padi penale ose kallëzim penal ndaj punësve të policisë? Patjetër që ne jemi rrugës, por më lejoni t'u shpjegoj. Prokurorët dhe sot nuk ishin në unison. Njëri thoshte u bë pa probleme ekzekutimi, tjetëri tha që mund të ketë probleme, mund ta djegin të shikohet, nuk e di, kjo është gjuhë ligjore. Megjithatë, ne jemi të detyruar të mbledhim provat dhe të bëjmë kallëzimin përkatës. Shiko, ne po merremi me këtë punë, jemi në rrugë të mbarë. Zoti Gjokuta, një pyetje të fundit. Duke parë aktivitetin e zotit Meta në malet e larta dhe në ujrat e kaltra, si do të përballoj burgun? Edhe një herë pyetjen, lutem. Duke parë aktivitetin e zotit Meta që është shpesh i apasionuar pas gjitjes mal apo edhe shititjeve gjatë breakdate-it, ka probleme zoti Meta shëndetësore që ndoshta mund ta bëj pak të vështirë përballimin e burgut? Asnjë problem shëndetësor. Këto malet e larta dhe ujrat e kaltra që thoni ju,
nuk janë mas sigurimi, a i po përbalët me një proces, mos e folklorizoni çështjen, mundoni të bëni pyetje që të qartësojmë veten dhe publikun se çfarë po ndodh. Arrestimi i zotit Meta është izolimi i opozitës, ky është një vendim ndaj opozitës, ky nuk është një vendim ndaj zotit Meta, sikundra i zotit Berisha. Këto janë vendime kundër opozitës. Dhe shikoni, lërini malet e larta dhe ujët e kaltë, po shikoni se Shqipëria po rrëshqet në diktaturë. Zoti Gjykuaj, përveç argumentave që dhatë ju për të mbrojtur zotin Meta, a mund të na perifrazoni disa nga argumenta që dha vetë zoti Meta gjatë fjalës së tij? Shiko, atëherë në qoftë se unë do të bëja këtë seancë do ishte me dyert hapura, jo me dyert mbyllura. Faleminderit. Faleminderit Nila. Mirë sa po përcollëm edhe deklaratën e avokatit mbrojtës së ish-presidentit Meta Genci Gjokutaj. Në fashikuj s'ka asgjë, u shpreh ai, njësoj si arrestimi ashtu është edhe dosja, e prisnim një vendim të tillë, është vendim politik. Bëri me dije se do të ketë një kallëzim për mënyrën se si është arrestuar zoti Meta, po ashtu është pyetur edhe për aktivitetin që kishte zoti Meta më herët, të paktën gjatë muajve të fundit që kemi parë shumë aktiv. I kërkoi gazetarëve të mos e folklorizojnë si çështje pasi në vlerësimin e tij është një lëvizje politike që sjell një dëm të madh për Shqipërinë. Ndërkohë siç e kemi bërë me dije, është ndryshuar vetëm një mas sigurie sot për Piro Xhixhon, i cili nga arrest në shtëpi kalon në detyrim paraqitje, por për më shumë detaje do të jemi në këtë momente në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Alketa Shaba, e cila është stacionuar përpara gjykatës që nga orët e mëngjesit. Alketa, një ditë e lodhshme, por u përmbyll më në fund. Po, Dafina, të përshëndes sërisht. Gjykata e posaçme antikorrupsion në fakt latë pa ndryshuar masat e sigurisë sa i përket zotit Ilir Meta, Monika Kuremadhi, si dhe Ema Çokut, ndërkohë që ndryshoi vetëm një masë sigurie, pikërisht të Piro Xhixhos, duke letësuar masën nga arrest në shtëpi në detyrim paraqitje, për shkak se ky fundit kishte një problem shëndetësor, por ndoshta edhe për shkak të moshës të vjetër, pasi zoti Piro Xhixho është 63 vjeç, ka mbaruar seancën vetëm pak minuta më parë, ku siç dihet gjyqtari Erion Çela u tërhoi rreth 30 minuta për të marrë vendimin për ditën e sotme. Ndoqën fjalën e zonjës Monika Kuremadhi si dhe të avokatit të zotit Ilir Meta Genci Gjokutaj. Ky fundit tha që vendimi i gjykatës ditën e sotme është marrë jashtë ambienteve të kësaj gjykate, ndërkohë që tha që do ta ankimoj vendimin apo masën e sigurisë që është marrë nga shkalla e parë në apelin e posaçëm ndaj zotit Ilir Meta. Ndërkohë që sa i përket izolimit të tij, theksoi që zoti Meta në fakt do nëse ka 2 ditë që qëndron në bllokun e sigurisë, ai ditën e sotme ose më njëherë pasi është marrë vendimi i gjykatës, është transportuar direkt në qelinë e paraburgimit në burgun 313. Sa i përket izolimit të tij në këtë qeli, zoti Genci Gjokutaj tha që zoti Meta nuk ka asnjë problem shëndetësor dhe se mund ta përballoj, po themi, izolimin në qelinë deri në por fundim, po themi, apo deri kur të ketë një ndoshta një masë tjetër nga ana gjykatës apo ndoshta edhe një dënim. Ndërsa sa i përket Monika Kuremadhit, kjo i fundit tha që nuk ishte prova pra nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsioni, i gjithë fashikulli ai hetimor apo e gjithë vendimi gjyqësor se pasaj nuk është bazuar në provat e vërteta, ajo edhe një herë mori përsipër të gjithë procedurat se pasaj ka kryer, ajo nuk ka bërë asgjë. Zoti Meta dhe kërkoi që të fakto ishte ajo në masën e sigurisë arrest në burg dhe jo zoti Meta, pasi si shtate vetë ajo ka firmosur dhe ajo është marrë me të gjitha gjërat. Ndërsa nga ana tjetër, zonja Monika Kuremadhi edhe një herë përsëriti thuajse të njëjtat gjëra që tha edhe në deklaratën e parë që pati përpara gjykatës së posaçme antikorrupsion, ndërsa sa i përket ndoshta një vizite që ka fundit mund t'i kushtojë zotit Meta në qelinë e paraburgimit, ndoshta për veç mbathje apo për ushqime apo për diçka tjetër, zonja Kuremadhi tha që zoti Meta nuk do të dëshironte, po themi, një vizitë nga ana e saj, gjë të cilën në fakt e ka thënë edhe her pas here, pasi ajo e cilëson atë si një ish bashkëshort tashmë, si bashkëshorten e saj, ndonë se nuk ka ende një vendim nga ana e gjykatës sa i përket procesit të tyre të divorcit. Ka qenë një seancë maraton ditën e sotme gjykatën e posaçme antikorrupsion, një seancë që nisi në orën 9:30 minuta ditën e sotme që pati vetëm ndërprerje prej 3 orësh, siç e tham, ku ka qenë një kërkesë pikërisht nga avokatët për të njohur me aktet hetimore që paraqitë prokuroria e posaçme antikorrupsion, një seancë e cila nisi në fakt me tensione
për shkak se zoti Meta hodhi disa akuza ndaj Kryetës Pak Altin Dumani, më pas rifilloi seanca po me praninë e Kryetës Pak Altin Dumani, i cili u shkëput vetëm disa minuta për shkak të një takimi që kishte në programin e posaçëm antikorrupsion, por vijoi qetësisht nga ana e zotit Meta. I pyetur në fakt edhe për këtë agravim, po themi apo tensionim që pati zoti Ilir Meta, mbrojtësi i tij Gjorgjen Dëgjokut ai tha që zoti Meta ka qenë gjithmonë i qetë dhe nëse ka nuk ka patur, po themi asnjë lloj tensioni nga ana e tij, gjë të cilën edhe Bonika Kryemadhi pak më herët tha që ai thjesht i ka përkthyer prokurorët ditën e sotme dhe nëse nuk ka hedhur akuza ndaj tyre. Ka qenë pothuajse në mënyrë po themi të përmbledhur ajo çka ka ndodhur ditën e sotme në gjykatën e posaçme antikorrupsion, ndërkohë që theksoi edhe njëherë zonja Kryemadhi dhe zonja Emma Çoku duhet të paraqiten të dyja të hënën e parë të çdo muaji, njëra në orën 12, tjetra në orën 13 përpara oficerit të Bureaus Kombëtare të Hetimit për të zbatuar masën e sigurisë që ka vendosur pikërisht prokuroria e posaçme antikorrupsion, një masë për të cilën Monika Kryemadhi tha që është e lumtur që ka kërkuar një çdo të tillë prokuroria e posaçme, pasi asaj do të jepet mundësia të mbajë deklarata për mediat sa herë të paraqitet përpara SPAK-ut, pra përpara prokurisë posaçme apo qoftë edhe kur të zhvillohen seancat gjyqësore në ngarkim të saj, por edhe në ngarkim të personave të tjerë të marrë në akuzë sa i përket dy dosjeve hetimore, konkretisht në lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe çështjes Chase Dia. E qartë, në fakt në mënyrë ironike tha se do kishte dashur një herë në javë dhe të jepte edhe deklarata për shtyp, por asgjë nuk e pengon që ta bëjë edhe në vende të tjera. Alketa, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të ndalemi tek ky zhvillim, por pa diskutim edhe tek të tjera që lidhen me politikën, protestën e deputetëve të Partisë Demokratike para Parlamentit Evropian, mbi gjitha çfarë pritet të ndodhë pas 29 tetorit, kur është njoftuar edhe protesta e radhës. Publicitet.